Pandaje kemi që të flasim qofsh unë, qofsh të ti. Dhe ato janë emocionet të përjetume. Në atë kohë ke qenë 18 vjeç. Ja, ja, ba herët. Ne jemi, kemi qenë bashkë që në fillimet e para të profesionit tonë. Për shumë, unë kam fillu shumë e vogël. Unë kam fillu që në moshë 10 vjeç kam qenë me rogë. Me Ali Gjigjën, dhe pastaj shkum në estradë, dhe masi unë isha profesioniste në estradë, vjen Skënderi nga estrada, nga ushtria. Estrada e Kufirit. Nga estrada e Kufirit, dhe aty, dhe më hënë, fillon punën bashkë. Punë, kemi punu për një kohë shumë të gjatë. Aty u djoftëm, aty u shumu, aty u mërtu. Po ja, ti tregojmë kështu hap mbas hapi. Nuk është se dashuria jonë u bë me deklarata. Absolutisht. Ajo erdhi si rrie dhe kohës, nga dalë, nga një miqësi e bukur, në punë.